ishte gjysma e muajit janar të vitit 1955, kur erdhi në jetë Qemali. Djali I tretë I Ervehes dhe Ismailit. Në moshë fare të vogël, vetëm 7 vjeç, Qemali ngeli jetim, unda nga jeta nëna e tij, Erveheja. E megjithatë, Qemalit nuk I mungoi dashuria dhe përkujdesi nga mirëvetja. Shkollën fillore e kreu në Tepelen. Që në vogëli, vihej re inteligjenca e tij dhe pasioni për muzikën. Qemali vazhdoi studimet në liceun artistik në Tiranë, duke realizuar kështu dëshirën e tij për muzikën. Pasi mbaroi studimet, Qemali u rikthye në vendlindje, ku shërbeu si arsimtar në disa fshatra, Luzat, Izvor e tjerë. Më pas, u aktivizua si punonjës kulture në shtëpinë e kulturës në Tepelen, si pjesëtar I bandës muzikore të këtij qyteti, duke kontribuar në shumë veprimtari kulturore e artistike të zhvilluara jo vetëm në qytet, por dhe jashtë vendit, si Çeki, Francë, Belgjikë e tjerë. Në korrik të 1982-shit, Qemali u martua me Nigjaren. Shumë shpejt, çifti I ri u gëzua me fëmijë. Në mars 1983 erdhi në jetë Oljana. Në krye të 3 vjetëve erdhi në jetë vajza e dytë, Nertila. Sedra për të pasur një djalë e nxiti që pas 6 vjetësh të vinte në jetë vajza e tretë, Rezarta. Për 7 vjet, familja mbeti kështu, duke krijuar përshtypjen se Rezarta do të ishte vajza dhe djali kanakar I babit. Por gjithmonë në kërkim të djalit, çiftit në vitin 1997 I vjen në jetë Everesti, djali I parë I familjes. Ky ishte momenti më I bukur I jetës për Qemalin.
2010, Qemali u zgjodh nga komuniteti i tij, kryetari i shoqatës Sfinksi. Në vitet 2011-2015, Qemali ishte antari këshillit bashkiak të qytetit Tepelenës. Qemali ka qenë veprimtar dhe aktivist i shquar shoqëror që merrte pjesë dhe kontribuonte në zgjidhjen e problemeve sociale. Qemali do të mbahet mend për forcën e fjalës, vendosmërinë dhe devotshmërinë në punë, për energjitë e pashtershme pozitive, për respektin dhe dashurinë që kishte dhe impononte tek njerëzit.
Duat, më shërbyet, unë mes jush ju rethësyjet, o limandi nga Greqia pranë në ditët e fundit mija. Rezi, son. Tila e pa që jetën behar, kur ora të qoftë mbar, dhe pse nuk më gëzove dot, unë të uroj bekime plot. Një gjare të kam bën fuqin, që ta ngrësh titullin, bue fort për fëmijët, për njerëzin dhe për krushtin. Everest, i vetmi im, ta kam besuar ty shtëpin, të më nderosh me shoqërin dhe ta mbash lart, krenarin.